Një aksident tragjik ka ndodhur pasditen e së shtunës në fshatin Grazhdanik të komunës së Prizrenit, ku si pasojë e përplasjes ndërmjet një veture dhe një motoçiklete ka humbur jetë një i mitur, ndërsa dy persona të tjerë kanë mbetur të lënduar. Ngjarja ka ndodhur më 31 maj 2025 rreth orës 18:15 minuta në rrugën Besim Shala në afërsi të kryqëzimit me rrugën Gjoli i Sherifit, që lidh fshatin Atmagjë. Aksidenti ndodhi kur një motoçikletë me rrymë pa targa drejtuar nga Geltiano Shala, 17 vjeçar, tentoi të futej në rrugën kryesore, ndërsa nga drejtimi tjetër po qarkullonte një veturë e tipit Golf e drejtuar nga Kushtrim Krasniqi, 30 vjeçar. Në momentin e ndërhyrjes së motoçiklistit në rrugën kryesore ndodhi përplasja fatale. Pjesa e përparme e veturës goditi motoçikletën duke shkaktuar dëme të mëdha materiale dhe lëndime serioze trupore për drejtuesin e motorit dhe pasagjeren në veturë Donjeta Dervishaj, 32 vjeçare. Pas aksidentit, motoçiklisti i mitur u dërgua me urgjencë në QKUK në Prishtinë për trajtim intensiv, ku u raportua në gjendjen kritike për jetën. Fatkeqësisht, më 1 qershor 2025, rreth orës 21:30 minuta, mjekët e QKUK-s konfirmuan vdekjen e tij. Lidhur me këtë, njoftoi zëdhënësi i Policisë Rajonale në Prizren, Toger Sheqir Bytyqi. Me datën 31.5, Policia e Kosovës dhe Njësiti Rajonal i Trafikut është njoftuar se në orën 18:15 në rrugën Besim Shala në fshatin Grazhdanik ka ndodhur një aksident. Në aksident ka qenë përfshirë një veturë dhe një motoçikletë. E si pasojë e këtij aksidentit, motoçikleta dhe vetura ka mësuar dëme të mëdha materiale, por përveç dëmeve materiale ka pas edhe lëndime trupore. Kryesisht ngasësi i motoçikletës ka pësuar lëndime si edhe pasagjeri i veturës, po për shkak të lëndimeve të rënda që ka marrë ngasësi i motoçikletës, është dërguar menjëherë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës në Prishtinë për trajtim të mëtejshëm mjekësor, edhe sipas deklaratës të mjekut kujdestar që ka qenë në spitalin rajonal të Prizrenit, gjendja shëndetësore e tij ka qenë e rëndë. Por mbrëmë në orët e vona pas orës 21, policia nga QKUK ka marrë informacion se viktima e rastit ka vdekur. Pra, ka vdekur motociklisti i mitur 17 vjeçar që ka qenë viktimë në rastin e aksidentit të ndodhur në Grazhdanik me datën 31. Lidhur me rastin e vdekjes së Geltian Shalës, pasi është nxënës i gjimnazit Remzi Ademaj, pezullon të gjitha aktivitetet kulturore pasi që Geltiani ishte kryetar i grupit Letra të këtij gjimnazi.